Ku ju kur ndërtoni diçka, një diskutim, ndërtoni një akuzë, ndërtoni një skemë, keni A-n, B-n dhe C-n si kundërargument dhe si argument. Në çdo po, në çdo debat një sekond, kur i bëj këto plane unë me Rozanën? Jo, kur i bëj, mo, kur i bëj? Aman, zemër se na keni sjellë 10 herë historinë. Kur i bëj, kur i bëj? Historinë e këngës, historinë e festivalit a thu se aman, o shpirt, të lutem. Aman, çka për të bërë aman? Ti ma shpjegove fjalën aman. Çka këtu, domethënë, çka këtu për të thënë, jo, jo, çka këtu për të thënë që ke sjellë ti histori? Jo, pra, pra, mënyra si qysh the, çdo gjë. Çdo gjë. Edhe kjo që del të thotë që e di unë ku e ke zemrën ti, kupton? Ty po të përçante një lidhje. Mua. Që se po e krijon, po. Pse se kalon njëri dhe thotë e di unë ku e ka jo, zemrën. Jo, nuk është njëri ajo zemër. Po, kush është? Ajo për ty nuk është njëri. Është një e njohur. Kështu ka jo, thënë, Laertin e kam të njohur, jo, jo mik. Jo, për ty nuk është. Kështu ka thënë. Për ty nuk është. Po kështu ka thënë pra. Për ty nuk është. Po çfarë? Po sepse kështu bëhet, kështu ka thënë ajo. Ti ke ardhur virgjër këtu? Jo, nuk e kam thënë. As unë. Nuk e kam thënë. As unë. Unë ta thashë pak më përpara. Po pra as unë. Dhe ta thashë kur isha atje. Po dhe unë, kurse unë e kam, dhe kam ardhur kurse unë unë e kam thënë pa ma pa ma thënë ti. Unë të kam thënë. I kam rrëfyer vetë gjërat. Të kam thënë pa ardhur aty. Mos bë. Unë nuk kam lindur dhe kam ardhur këtu. As unë. Ë. Në rregull. E pra në rregull. Kështu që në momentin që po? ju inskenoni një, ju ti dhe ti jo, dhe nuk inskenoj gjë unë. Nuk inskenoj. Mua më përmende diçka. Ajo ti pret. Dhe Kur e ke parë ti që ajo hedh unë pres? Po kështu e kam parë. Po mirë. Logjika ime është e saktë, por ti nuk e pranon, kështu the. Jo, argumenti që ti jep më pas, po? ke të mirëmenduar përpara, ju e mirëmendoni atë çfarë ju bëni. Unë po sqaroj aty tani. Po më Dhe më the sipas sqarimeve që më jep, je jo, shumë i saktë, jap dorën. Jo, por unë nuk i po, pranoj thua. Po, ti përdore këtë si të duash ti. Se unë ndaj ta them, ta përdorësh dhe ku të shkon më për mbarë, dhe ku nuk të shkon më për mbarë. Pra, po. unë të tregoj ty strategjinë e lojës, po ti thua, mua Laert nuk më bind. Strategjia e lojës? Dëgjo, dëgjo çfarë the. S'kam parë asgjë. Dëgjo. Atëherë i bie që ti mbas mbas këtyre ditëve ne presim që ti t'i kundërvihesh Rozana Radit, s'e kemi parë. Nga kur ta shoh atë. Juve prisni kush juve? Ti dhe shtëpia. Domethënë unë kam ardhur këtu të bind ty? A më the strategjinë e lojës, cila është strategjia e lojës?